Mani që në uru e ndorë nga ona që veris e për studentët nuk është shumë e modhe, mirë po të paktën është simbolike për vetë paktën që po ju jep e prioritet. Shumat të tila mendoj që duhet të jepën të ofrohen studentëve më shpesh për vetë paktën që ata gjatë periudës trivjeqare përbollen me vështirësi shumë lloja financiare dhe kjo kishë me ju ndimu që me i kalu të paktën disa ditë.